Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me fermerët e Rrushkullit dhe Perlatit në Sukth, duke ndarë me ta planin afatgjatë për zhvillimin e bujqësisë me mbështetjen direkt nga bashkia. Banorët kërkuan mbështetjen e kandidatës demokrate që produktet e tyre të shiten shpejt dhe me çmime më të mira. Duma tha se krahas ndërhyrjes në infrastrukturën bujqësore, në vaditje rrugë dhe tregje, bashkia do të bëhet palë direkt me fermerët duke financuar projektet e tyre. Punësimi duke e nis nga gjëra thjeshta për të bërë. Jo nga premtime si ato që dëgjova para ca ditësh, kush fermer investon 1 milion euro, do ketë lehtësira në taksa. Lehtësirat nuk do ndodhin këtu, se këtu 1 milion euro si ka njëri, mos më rezulton. 2-3 mundësi që produkti bujësori ju i të shitet, që t'ja vlejt merës me bujësi, se kush merët sot me bujësi, bon vetë sakrifikim. Do të bëjmë fondin e garancis për prodhimin bujësor. 20-30% bashkia do marë pjesë në financimin e projekteve bujësore. Tregje të mëdha, grumbullimi dhe një pik frigoriferike për produkte tuja.